më thuash pak me kë figurë historike do e krahasoje Edi Ramën? Me asnjë? Me Skënderbeun. Me Skënderbeun. Shumë i mirë për mua, aq i mirë, aq e gëzueshme jam. Po sa që lumtur jam. Kusha Monika, shoqja ti? E Iliri. Mos më pëlqen fare. Nuk mund të krahasoj. Po Berishën? As Berishën jo. Po Lulbashën? As atë jo, sepse nuk kam punuar për popullin. Asnjë. Asnjëni. Jo. Po Ilir Meta tha që un jam Vojokushi, Micokoli. Si mendon ti? Edhe mund të jetë. Mund të jetë ai. Po. Burr shteti. Po. Të dy duhet dalin nga sfera politike. Të dy të zhduken e të nga marrin një brezili. Po Berisha. Berisha duhet të ishte në burg. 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 Po Meta që tha un jam Micokoli, un jam Vojokushi. Çfarë mendon ti për këtë? Po ja ka thënë. Ta dhe figura të papërsëritshme. Pse mund dalë një si punës Skënderbeu si thua ti? Jo, unë as e vim dyshim fare. Pse çash po... njeriu, është lek edhe prodhohet prap? Edi Rama është një më i malli që mund të ketë Shqipëria sot për sot. Pa. Në gjitha drejtimet. Shiqër punë s'ka bo. Pa knashtësi, ne vujtëna për me kry një shërbim, hynë të ashtë në toalet, roft Edi Rama, Rion Velia dhe Fran Tucin Fusharsi. Ma kra haso pak aja është, një figurë. Aja është një nga figurët më sot për sot që atë do me bo shtetë. A është Vojokushi, që Malstafa. Po Vojokushi ka thënë që është Ilir Meta ka thënë. Po Ilir Meta, Ilir Meta do me gjetë brim me ku me hymë në shok i dashëm. Se se i boni, a i po vetje me di shefe, gjitha ta vile, gjitha ta pare që kishte, ne s'kena buk me hangër. Rëmë e të, kuptën ti, njërë që të shku me votua i shkën në delë në plajë atje me tërgu, me tërgu kate, me tërgu ata. A si thu ti me di, ti që është me jetë jera, ha? Me figurën e vetë vetës. Mas një i misërë, jo? Me jetë që asë një ali. Nuk me e fa me politikë. Mas njëri, jo. Se qenë asë njëri. Absolutisht. Për mu s'ka asë një loj lidhje me këta. Po me Edi Ramën? Edi Rama burë shteti. Me këtë do më krasosh nga historia? Me Stalinin. Stalinin? As me Zogun jo. As me Zogun? Po Monika? Qa Monika? Me një kriminel i lindur që në pikë të baut. Edhe Raman? Rama kur të provohet. Duhet provohet? Po. Një ke losa në me mua, gjithë me losa. Ata ka qenë njërë sponus e të luftës. Po Ilir Meta për shumë ka thënë që unë jam Vojokushi. Ja, ma, ja. Vojokushi ka vdek pashpi. Pashpi? Pashpi, i varfër. Vetëm granatat punë armiqve kishte. Shumë e qëlluar kjo. Do, shumë e qëlluar. Pra ndaj këta, edhe këtë zhumë që e bëjnë për protesta, e bëjnë që për tullë kërë në tyre. Nuk e bëjnë se kanë hallin e qytetarve. Këtë gjuar një thotë sa lek është asistenca, sa njërës jenë pashpi, atje ku është latë zonë, etjera. Edi Rama sot për sot është më i mirë nga të tërë. Ma krahaso me një figurë historike, për shembull. Shiko, me krahasimet kaluar nuk krahasim as sikta. Asnjë. Jo. A di pse sa? Ata kishin kombin, kishin atë dheun, nuk kishin pasurinë, vjedhjen. Berisha ka një merit të vetën për mendimin tim, që pavarësisht dhe duke e krahasuar me rrethanat, i solli demokracinë këtij vendi. Pjesët tjera pastaj i takojnë analizave të gjithë së cilit.